Në ditën e dytë të qëndrimit në New York, ku do të marrë pjesë edhe në çeljen e punimeve të sesionit të ri të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara, Kryeministri Edi Rama u bë pjesë e tryezës së dialogut me temë drejt një të ardhmeje të përbashkët digjitale. Në ndërhyrjen e tij, kreu i qeverisë shqiptare theksoi se teknologjia digjitale është bekim për vendet në zhvillim, ndërsa solli në vëmendje se fal zhvillimit të saj sot në Shqipëri, shumica dërmuese shërbimeve publike ofrohen online. Ne në Shqipëri e kemi parë këtë gjë në jetën reale dhe përmes përpjekjeve tona duke u bërë një vend në të cilin 95% të shërbimeve sot ofrohen në internet, e ku të gjitha sportelet fizike dhe radhë dhe gjata janë tashmë histori. Matej ai nënvizoi se si Shqipëria, megjithëse një vend i vogël, po përdor avantazhet që të ofron teknologjia për të përmbushur ndryshimet që lindin në procesin antarësimit në Bashkimin Evropian, por edhe për të luftuar fenomene negative siç është korrupsioni. E shohim në modelet në zhvillim të inteligjencës artificiale, pra po përpiqemi t'i përdorim për të nxitur edhe më shpejt përpara negociatat me Bashkimin Evropian për antarësimin atje. E po kështu po e shohim një gjë të tillë edhe në ndërtimin e modeleve të reja për prokurimet publike, të rrësisht transparente dhe 95% të pamenaxhuar nga njeriu. Por sipas kryeministrit Rama, teknologjia nuk është vetëm një bekim, por edhe një mallkim për njerëzimin. Dhe për këtë ai solli si shembull sulmet kibernetike që Irani kreu ndaj Shqipërisë. Nuk ka as pak dyshim se nëse do të jemi në gjendje, ato të mundemi të krijojmë një sistem ku bota dhe bashkësia e kombeve do të marrë më të mirën e premtimeve të teknologjisë digjitale, e po kushtu do të zbusë të gjithë disavantazhet e saj dhe efektet e dëmshme që mund të lindin nga përdorimi i kësaj teknologjie në mënyrë dashakeqe. Bota do të ishte një vend shumë më i mirë. Gjatë qëndrimit në New York, kreu i qeverisë shqiptare do të marrë pjesë edhe në takimin e liderëve të Ballkanit Perëndimor të organizuar nga shefi në ikje i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell.